Në tërë Kosovën ekzistojnë 21.508 rrugë të emërtuara zyrtarisht. Mirë po, ndonë së është në kundërshtim me ligjin për barazi gjinore, 57.3% apo mbi 13.000 rrugë mbajnë emra burrash, dërsa një numër shumë i vogël mbajnë emra grash. Kjo rrugë që gjendet në qendër të Prishtinës mban emrin e Tring Smajlit, që është një nga luftëtarët e para guerilje shqiptare. Megjithatë, kjo është vetëm një nga 707 rrugët në vend që mban emra grash, apo thënë ndryshe 3.6% e të gjithë emrave të rrugëve në vend. Sipas të dhënave nga Agjencia Katastrale, 39% e rrugëve mbajnë emra që nuk kanë përcaktim gjinor. Nga organizata Inject, vlerësojnë se sa i përket emërtimit të rrugëve, grat janë diskriminuar, njëjtë sikurse edhe në sfera tjera. Që përfaqësimi barabartë nuk do të më thonë vetëm në politikë, në mundësi të përbashkëta të punësimit, mirë po është të parapame edhe me leqë, me njënin e 5 të ligjit për barazi gjinore, se edhe në rastin e përcaktimit dhe mërtimit të rrugve, institucioneve dhe shkollave, atëherë duhet të kemi parasysh barazin gjinore. Selimi shtoi se ka mjaftueshëm gratë që kanë dhënë kontribut ndër vite, dhe që si pasaj meritojnë që rrugët të marrin emrat e tyre në mënyrë që të balancohet përqindja. Këtu ndikon ndoshta edhe ma shumë edhe mentaliteti shqiptar, ndoshta edhe jo arsimimi adekuat, mirë po ka vajzat e cilat kanë kontribu. Edhe kjo sa ndohet të ndryshaj, besoj që duhet të bëjmë thirje të institucionet për kace në mënyrë që të menjanojnë të shkelje ligjore. Nga 7 komunat me territore numër më të madhë të rrugve, vetëm Gjilani me 7.7%, Prishtina me 5.5% dhe Peja me 4.3% e te i kalojnë mesatarën e Kosovës prej 3.6%. Vendosin e emrave të rrugve e bëjnë me vot asamblesët në kuvendet përkatëse komunale.